Po, por, zoti Berisha, thot, do shta me të drejt, se çfarë rëndësie ka kjo nëse nuk ndëshkohen, nëse nuk pastrohet politika, nëse ata nuk largohen nga... Shkohen. Pra nëse nuk bëhet lustracioni. Po, po, zoti Berisha ka dërguar një ligj për lustracionin, për ligj lustracionit që ka dërguar zoti Berisha nuk shkon deri në një pikë dhe ndalet aty, nuk bën lustracion të plot. Tani, Partia Demokratike, në historinë e saj, 30 vjeçare, ka pësuar skizma ndryshme. Është ndarë disa herë. Qen nga aliancistët, pastaj ndarën me të rënë Depati, kur para zgjedhjeve të këtij të vitit kaluar, pam disa parti politike, të cilat u themeluan dhe i bën dëm Partisë Demokratike, duke i shkaktuar humbjen. Dhe tani, Berisha gjithë këta, drejtues partisë politike, që figurojnë kryetar tyre në gjykat, i ka thirrë dhe i ka në Këshillin Kombëtar. Dhe thot, hajdeni dhe ju tani, bashkojeni, bashkojeni lokomotive, bëhu lokomotive trenit tim. Sepse Berisha gjithmonë ka thënë, ai që është me mua është demokrat, ai që është me mua është kombëtar. Ai që është kundër me, nuk është as kombëtar, as demokrat. Pra, Berisha, në një farë mënyre, i ka krijuar vetës, me sejment të ti, aureolën e patriarkut të demokracisë, të partisë demokratike, gjathës e demokracisë, dhe ka vetë shpallur veten Augusti Kombit.